Në mbretërinë e dimensionit magjik, një vajzë që një ditë zbuloi se ishte një zan dhe një princesh. Jeta e saj ndryshoi përgjithmonë dhe u bë si një ëndër, një histori për guximin, miqësinë dhe aventurën. Një histori e magjepsur, por pa një fund real, sepse atë fund vetëm ajo mund ta shkruaj. Edukat, s'ka dal njëri të na pres. Oh. A ka njëri këtu? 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 Kam dhe një tjetër? Tecna! E tutto il mio potere al massimo risplenderà.
Por ndje mirë. Flora, mirë. Jo, ndjej goditjet e tyre, por do të rezistoj. Skanimi përfundoi. Qendra për kontrollin e robotëve është pas atij murit. Shpejt, vajza, nuk po i duroj dot më. Wings, gati! Energjia e dragon. Lëvizim tani, po regjistrojnë një prezencë të re në palatë dhe po afrohet me shpejtësi. Është armatari Hagen, bëni shumë kujdes. Hagen, mjeshtri i çelikut dhe armëve. Stella, a mund na bësh pak dritë? Shkëlqimi është gjëja që bëj më mirë. Por çfarë po? Hagen, armatari i shoqërisë së dritës? Preferoj errësirën tani. Po bëra edhe një hap tjetër. Do të jetë i fundit i jetës tënde. Më në fund i jeta. Zot i madh. Shpresoj të mos jem shumë vonë. Keni hyr pa leje në kështjellën time dhe as gjësuatrojt e mia. Por kundër meje nuk do të jetë kaq e thjeshtë. Hagen, si gjithmonë shumë diplomatik ti. Drejtoresh Faragonda. S'po besoj syve, Faragonda. Me të vërtet ti je. Hagen, sa kohë ka kaluar? Le të themi shekuj, që atëhere kur shoqëria e dritës u shpërbë. Pra, qenke... Plakur, pikërisht si ti. Por me kalimin e viteve, bëhemi më të ditur. Ullë shpatën tënde, para Blumit. Princeshës të fundit të Dominos. Vajze Oritel dhe Merion. Por qenë ka gjallë. Unë mendoja. Jo, mikuim. Blum arriti të shpëtonte. Dhe është rritur në tokë me prinder që adoptuan. Dhe tani ka ardhur këtu për të gjetur prindrit e saj natural. Dhe faltoria jote nuk është vëndi me përshtachin për të kujtuar të shkuarën. Do shta ka ardhur koha të pranosh tashma të ftesën që është tynë për një kohë shumë të gjatë. Në regull, tanis më ka fare qefit për balëmi kundë shtar tjetër. Atër në të rajdojmë bisedën tonë në Alfea. Më në fund dole nga strofula jote, Ari Plak. Zana. Gjithmon ka ka shumë zbukurime këteja, po sot është në një ditë e veçantë. Është dita e dhuntive, Hagen. Sot do të diplomohen disa nga studentet tona dhe do largohen nga Alfea. Studimi i tyre për magjinë përfundon këtu. Po për Blum, studimi vazhdon ende. Pikërisht për këtë arsye erdha në faltoren tuaj, mjeshtri Hagen. Unë di që prindrit e mi të vërtet. Ata janë diku rrotull, të humbur në dimensionin magjik.
dhe tani ju jeni i vetmi që mund më ndihmoni t'i gjej. Mos prit shumë prej meje, Vajs, sepse mund të zhgënjesh. Shpata, Hagen. Blum ka studiuar dhe një historin. Shpata e mbretit Oritel, babai tim. Ah, shpata, pikërisht. Këtë shpatë ma gjepsur, asë një njëri nuk do të mund t'ja merte ndo njëherë të zotit të saj. Një lidhje përjetëshme fuqi plote, kryeve pra mjeshtrit të qelikut dhe të armëve. Kështu thonë librat magjik. Ju, vetëm ju mjeshtër mund t'a zbuloni se ku është ajo armë, dhe po arritë të gjithë shpatën do gjithë dhe ti matë. A e di, Blum, kam gëdhendur shumë shpata në jetën time. Por për Oritel kryova një shpatë më të fuqishme se të gjithat të tjerat. Një simbol, një shpatë e kryuar për të mbajtur vetëm nga një mbret me shpirt fisnik. Ishi magjistarët luftëtarë më të fuqishëm të Kosonë. Në luft të vazhdushme kundër shtrigave para ardhëse. Kemi luftuar të gjithë së bashku me të gjitha forca tona. Po për të triumfuar, paguam një çmim shumë të lartë. Isha me ta atë ditë. Po zhvillohej betejë finale mes tre shtrigave para ardhëse dhe mbretit Oritel me mbretreshën Merion, prindrit e tu. Ata u zhdukën bashkë me shtrigat në një vorbul energjie misterioze. Nuk mund të bëj asgjë për ta. Dhe asë shpata me fuqishme që kisha krijuar ndo njëherë nuk mundi t'i shpëtonte. Që atëre nuk më reshtur se kërkuar i zane vogël. Ska kaluar as edhe një ditë e vetme në të cilën unë nuk jam munduar të ndjej forcën e shpatës së mbretit. Për të gjetur miqtë e mi më të mirë, Blum. Për të gjetur nanën dhe baban tënd. Por dimensioni magjik është i madh. Duhet të ketë patjetër diku ndo një gjë që unë... Ajo që ndjen është zëri i zemrës tënde, por duhet të bësh më realiste. Më vjen keq, Blum. Jo, jo! Blum! Ej, prit! Çfarë ndodhi? Jo, Stella, mund të angusholoni më vonë. Por tani Blum ka nevoj të rri vetëm. Shkoni, boni gati. Ceremonia pas pak fillon. Pas tre vjetëve të një pune të madhe dhe plot emocione, eksperienca juaj në shkollën për zana të Alfeas po përfundon. Tani, së bashku me njerëzit tuaj më të dashur, do festoni ditën e dhuntive. Për të sa po diplomuar atona, erdi momenti të veshë rrobat e zanave mbrojtëse. Erdi momenti të arrin harmonin. E janë i përpara, vajza. Kemi, Kiko, nuk jam në qef. Që kemi, Voglush? Më falj, por nuk kam humorin e duhur për të luajtur tani. Por mos u bëj merak, nuk është faji yt, jo. Unë ndihem sikur bota ti kishte humbur të gjitha ngjyrat e saj. Sa i lezetshëm që je. Si ke emrin? E ke një emrë? Ron. Ron. Po. Kështu do të quaj më duket. Këto mbajtëse të vogla kanë fuqinë e harmonisë. Kjo është dhuntia përkatëse për secilën zanë. Hapini këto kuti. Bëuni gati të jeni një gjë e vetme. Dhe të bashkoheni me dimensionin magjik. Ah!
Bimët, pemët, intjej të përshpërisin ajer. E kuptoj çdo fjalë, çdo emocion. Ky është ndryshimi mes të qenit një zan që përdor magjinë e luleve dhe të jesh zana e luleve. Ndërsa unë mund të lidhem me çdo kompjuter të botës, me çdo teknologji. Dëgjoj të gjithë meloditë e botës, dëgjoj këngën sekrete që ka çdo kush në zemër dhe mund ta këndoj. Drita, ajo diellit e hënës e yjeve shkëlqen brenda meje. Tani unë mundem të shndrij gjithçka. Dëgjoj zhurmën e shiut në botë. Çdo zhurmë, çdo pikë, deri në paqen e përhershme të thellësisë së oqeaneve. Shkolla mbaroi, vajza. Më në fund e përfunduat studimin. Planetet tuaj, duke filluar që sot, kanë zana të reja mbrojtëse. Juve. Ura! Wings, ju dua shumë. Fshi lotët, Blum. Ti e ka që bukur edhe kur qanë zemra ime. Më beso për këtë. Por Blumi që unë dashuroj është gjithmonë e qeshur. Skaj, princi im ka ardhur këtu. Ka ardhur për të më larguar nga kjo kullë e trishtuar dhe vetmuar. Shpejt, vajza, balloja e diplomës fillon tani. Si duken këto? Duaj që kjo modeli ri ti bjerë në sy Brandonit. Me atë fustan të ri që ke veshur ti, probabiliteti që Brandoni të shikoj modelin e ri është pothuajse zero. Zonjusha, zakonisht nuk do ta lejoja një gjë të tillë, por me që sot është një ditë e veçantë. Tak tak. Këtu janë zanat mbrojtëse. Brendushim! Oh! Më e mrekullueshmja dhe e bukur e zanave mbrojtëse. Më mbushë mendjen. Faleminderit. Doja që sot të dhuroja një lule, por çfarë lule mund t'i dhurosh zanës që i krijon ato? Me të vërtetë tani je lidhur me të gjithë kompjuterat? Me çdo formë teknologjie? Po, me çdo gjë, me shpejtësinë e fibrave optike. Edhe ti mos bëj ashtu. E pas që po më shikoje mua gjatë gjithë ceremonisë. Mendoja se kisha ardhur këtu për një rast të veçantë dhe jo për të më bërë ti moral. Rive, në zemër, mos u lasto kështu, e ke humbur sensin e humorit. Më bëhet shumë qejfi për to. Ne bashkë kemi bërë gjërat e jashtëzakonshme. Por them se tani çdo gjë mori fund. Por vetëm shkolla ka mbaruar, jeta ende vazhdon. Por ndoshta është pikërisht kjo arsye. Unë e kuptoj që ti ke frikë se mos zhgënjen të tjerët. Ti gjithmonë më kupton mua, apo jo, Skaj? E, mos më thuaj. Për çfarë? Për rolet që na japin të tjerët, por unë e di që ti je më e mira. Dhe gjithmonë doja dalësh mban. Shko tani të ndrohesh. Dua që të jesh më e bukur sonte. Mishtri Hagen, ju jeni Mishtri Hagen apo jo? Unë quhem Riven dhe jam një nga specialistët. Kalorësit e shkollës së burimit të kuq. Specialistët, Wings, kaq shumë emra keni ju këtu në këtë vend. Dua t'ju bëj një pyetje. Shpresoj që sot të mos jetë dita e pyetjeve që nuk di të përgjigjem. Çdo kalorës e një legjendën e Hagen, mjeshtrin e çelikut dhe të armëve. Por legjenda nuk thot gjë për burrin që zgjodhi errësirën. Mua më intereson ai që e braktisi dritën. Errësira është një pjesë e jonë, djalë. Si në shaku, lojtarët e zi një eliminojnë të bardhët dhe anasjeltës. Ne duhet të luftojmë çdo ditë që njëra anë të mos përparojë mbi tjetrën. Ka shumë arsye për të cilat është rëndësishme të luftosh. Për shembull? Riven, ja ku qënke, eja bukurosh, mos ri vetëm si zakonisht. Hej, shikoni aty poshtë, është Blu me Skajin. Ju kapëm! Juhu, pëllumba! Ato ja dollën banë. Ndërsa unë jo. Çfarë po tallesh? Ti je Blum. Të gjithë dinë që ti je zana më e fuqishme këtu në Alfea. Të mbrosh njerëzit dhe gjithë botën e vet. Kjo gjë e bën zanën një zanë mbrojtëse. Por unë jam një princesh pa një mbretëri. Unë nuk kam një popull që ta mbroj. Bota ime, Domino. Ajo është shkatruar. Sikur të paktën të gjeja prindrit e mi. Vetëm atëherë do të mund të përfundoja misionin tim. Dhe do të arrije harmoninë e kërkuar për të bërë më në fund një zanë mbrojtëse. Kisha një shpresë dhe një mundësi, por i humba të dyja ato. Nëse dorëzohesh kështu, për mua nuk je Blumi që njoh. Ndim, një shtrik i ka bërë magji vajzës që unë dua. Harroj fjalët që të ka thënë Hageni dhe mos u ndal. Bëj si gjithmonë. Beso tek vetja jote. Beso tek ajo që të thot zemra.
dhe s'ke për të dështuar. Kujtoj gjithmonë këtë. Unë jam fansi yt numër 1. Unë kam besim tek ty. Dëgjoj Blum, kam edhe diçka për të thënë, por nuk duhet ta them në fakt, por dua që ti ta dish. Oh, mos! Princi Sky, isha e sigurt që do t'ju gjeja këtu. Nuk mund të nisem pa ju, madhëri. E, vetëm 5 minuta, dakord? 30 sekonda. Sky, por më thua çfarë po ndodh këtu? Kush është kjo vajza? Blum, un do të doja të shpjegoja gjithçka, por do ta bëj së shpejti, të premtoj. Gjithçka është mirë. Gjithçka është në rregull, më beso, por tani un duhet të shkoj. Sky, mos më kërko asgjë, të lutem. Un do të kthehem shumë shpejt dhe s'kam për të të lënë më kurr. Por po më lë tani, madhëria juaj. Un të dua, Blum. Mos e harro kurr këtë. Kemi, unë isha me... Si e? Kam qënë edhe më mirë. Oh, e ja këtu. Oh. Si shkoj festa? Po flet për atë gjënë shumë duar, organizuar aty poshtë. Blum, nuk është një festa vërtet në qoftë se nuk e ti. Vajza, arrini ta mendoni që kjo është nata ju në fundit që porrim së bashku? Ashtu është, dhe ne nuk do ta kalojmë në gjumë. Sigurisht që jo. Unë mendoj se duhet të bëjmë një festë mrekullueshme me astëk. A, ti do të thuash një festë me pijama? E? Ej, për pse po më shikoni kështu? Ta shikoje se si kërcen të riveni, bën të kështu. Mas taj kështu. Sikur të dëgjon të ai? Hej, ani vajza, erdi ora të bëjmë valigjet. Po nisësh për në Limfea? Po, se si më duket që do të kthehem në shtëpi si zana e luleve. Qetësou, çdo gjë do të jetë si më parë. Vetëm se do të kesh në një përgjësi të voglë më shumë. Të mbrosh botën tënde, lumëturin e gjithë popullsisë, do me thënë gjëra të vogla. Si që them gjithmonë unë, nga një fuqi e madhe, vjen një popularitet i madhë. Po ti Blum, do të kthesh në gardenjat e prindrit e tu toksor? Po, Mike dhe Vanessa po më presin. Do ndihmoj mamin tek dyqani i luleve për disa kohë. Pastaj, kush e di? Janë dy njerëz të mirë dhe të duan shumë. Por secilën nga ne do të fillojë një aventurë e re. Por kjo do të thotë që gjërat do të ndryshojnë, Blum. Çfarë do lloj gjëje që do të ndodh, ju do të jeni gjithmonë shoqet e mia. Shoqje për gjithmonë. Klubi Wing për gjithmonë. Lëm të mirë, Alfea. Don't
Shikoj Vanessa, ndihet si një zog në kafaz. Kjo botë është shumë e vogël për të. Kjo nuk është më jeta e saj. Unë dua që Blum të jetë lumtur. Lumturia e saj është dhe jona, Mike. Ne më njëherë du të bëjmë diçka. Gjumë të ëmbël zemër. Nese do të busqeshësh përsëri. Ta premtoj këtë gjë. Shpëtot të pak të mti. Nuk do arrini ta merrni fuqinë e zjarrit të dragojt. Ti nuk do jesh kur vetëm, Blum. Daphne! Sepse dashuria nuk i nje largësit. Kalon të gjithë kufijt. Më dëgjo më të rushe, kërkimi ju duhet të vazhdoj. Zemra jote e di. Prindrit tan janë akoma gjallë dhe ndoshta tani janë më afër. Kam një lajmë për t'i Blum. Eja në shkëmbin e dritës. Eja të kun. Daphne! Daphne, këtu je? Blum, motër e dashur. Sa e lumtur jam që po të shoh. Edhe unë? Ti po më thoje se prindrit tanë ndoshta... Ka akoma shpresa, por je gati ta zbulosh, edhe pse kjo do të thotë të kalosh shumë rreziqe. Ti sakrifikove veten tënde për të më shpëtuar mua. Me ndihmën tënde jam gati të përballoj gjithçka. Mirë, baba ynë kishte një libër magjik që quaj Libri i Fatit, në të cilën është shkruar historia të gjithve, edhe ajo e familjes sonë. Po nëse prindrit tanë janë gjallë... Libri do të ta thotë. Se nuk më ke treguar më parë për këtë libër? Sepse isha e sigur që treshtrigat para ardhëse e kishin shkatëruar. Ndërsa baba ynë e fsheu së bashku me librat të tjerë të Dominos, në bibliotekën sekrete në Malin e Rokut, në mënyrë që librat të mos humbnin. Oh, me të vërtet? Po, pas shumë kohësh, akulli mbi Domino filloj të shkri, dhe biblioteka kishte shpëtuar nga tërbimi i shtrigave. Atëherë unë do të kthehem në botën tonë, dhe do t'a gjej. Me çdo kusht atë. Blum, prit. Edhe një gjë të fundit. Maska ime tani është e jotja. Kur ta vësh, ti do të shohësh me sytë mi. Do shohësh Dominon se si ishte dhe do qesh rrugën tënde. Maska do të udhëheqë për në Malin e Rokut, ku ndodhet biblioteka sekrete. Prit, Daphne! Fuqit e mija po do pësohen. Thellësia e liqenit po më thret. Duhet të pushoj. Të lutem, mos ik prap. Blum, kjo nuk është një lëndë mirë. Ta premtoj. Ti nuk do t'jesh kur vetëm. Unë do t'jem gjithmonë prandeje. Dhe do jemi përsëri një familje. Një ditë. Daphne! Faleminderit, Daphne. Me ndihmën tënde doja dalim. Mami! Babi! Më ka ndodhur një gjë pa besuar! Dhe diçka tjetër do të ndodhë tani. Surprise! Surprise! Mos më thuaj që e harrove. Sot është ditëlindja jote. Por... Kjo është surpriza më e bukur që... Unë... Faleminderit. Ej, Blum, ti e di se kur ka festa, unë shkoj gjithmonë e para. Mami yt kishte këtë ide dhe ne bëm që pjesën tjetër.
nuk ishte e lehtë për të gjetur dhuratën që të na pëlqente të gjithëve. E ke parasysh? Faleminderit. Por ju jeni me të vërtet dhurata më e bukur e ditëlindjes që kam dashur ndonjëherë. Po, po, je i sigurt për këtë gjë? Mirë, Sky, mund të kthehesh në shtëpi? Sky. Këtu jam, ta kisha premtuar. Po ku ke qenë ti? Unë të kam telefonuar gjithë ato herë, por ti e kishte gjithmonë telefonin të mbyllur. Që nga ajo natë. Që atë natë kam nisur një mision të rëndësishëm, por nuk ka kaluar asnjë ditë pa të menduar ty. Dhe doni të rini pak vetëm ju të dy? Por më parë, na e thuaj lajmin e pabesueshëm. Dafni më doli në ëndër. Do na udhëheq ajo. Kërkimi për prindrit e mi tani rifillon. Ha pra. Kush do të vijë me mua? Çfarë pyetje është kjo? Të gjithë do vim. Besoj zemrës dhe vetes tënde dhe do t'ja dalësh mban. Këtë ma ke thën ti. Dhe unë e besoj. Sa alergji pas kënga macet. Po zgjohet, po ndjer forcën e dominës. Shqe mesaj vërtues, po në ndjek. Po ndjen fuqin e dominës. Diçka po dikush po e zgjon, për kush? E shkatruam atë planet, banorët dhe mbretin e ti. Askush nuk mund të arrimar atë fuqi të jashtëzakonshme. Duhet ta shkatrojmë atë shpatë të mallkuar, sepse vetëm duke e shkatruar atë mund të zhdukim përgjithmonë fuqinë e Dominos nga dimensioni magjik. Por vetëm duke e prekur përpak na shkatërroi neve dhe i vrau të gjithë luftëtarët që u munduan t'i afroheshin. Zoti im, Mandragora është në shërbimin tuaj. I jepini lajmëtarit tuaj fuqinë e energjisë së errët. Dhe unë do të largohem nga burgu i akullt i rrethit të Obsidias për të kërkuar burimin e asaj fuqie. Kështu qoftë, të erri për jetër! Shkretëtila të zjarta! Fatsar për fund! Po, e ndjej të më përshkoj fuqia juaj. Ah, do të gjej edhe shkëndia në fundit të fuqisë të Dominos dhe do të shuaj për gjithmonë me duart e mija. Po jo flet piloti, po kalojmë në sferën magnetike të planetit Domino. Për këtë arsye mund të ketë lëkundje të lehta. Lëkundje të lehta, ë? Oh, po më vjen shumë për të vjell. Kujt ti thua? Blum, më dëgjoj pak. Në lidhje me atë që po flisnim tek shtëpia jote, e di që më ke kërkuar këto muaj dhe ke pyetur veten se ku kam qenë dhe kam pritur 4 muaj. Mund të pres edhe ndonjë orë. Më duhet të kryej një mision dhe duhet të jem shumë e vëmendshme. Nuk do ta dish se ku kam qenë? Mund të pres. Un kam besim te ti. Doni rrugën me këtë ngritë dhe akull, nuk po arrij dot të gjej pika referimi. Dhe ta mendosh se ky njerë një kohë ka qenë planeti më i bukur i gjithë dimensionit magjik. Po, por para se shkatrohej nga shtrikat paraardhëse. Ndërsa tani nuk ka mbetur më asnjë gjurmë e bukurisë dhe as e banorëve të tij. Nuk ka asnjë shenjë jete. Maska e Dafnit do të na ndihmojë. Dafni kishte të drejtë. Mund ta shoh Dominon se si ishte dikur. Oh, sa i bukur ka qenë. Më ndiqni. Je i sigurt se është rruga e dur? Beson ti apo jo, maska po më tregon rrugën. Maska e Dafnit. Po, motra ime më la në ëndër për të më lehtësuar kërkimin. Duhet ta vazhdojmë rrugën me motor, sepse që lart nuk duket gjë fare me këtë mjergull. Çfarë po bën, Sky? Po mundohesh të ma kalosh? Pse kërkon të turpurohesh me zor? Ti e ka që ngathët, sa musën më duket se e ka zënë gjumi. Ashtu? Atëherë takojmë në destinacion, pas disa orësh. Woo!
dy gjëra. E para, ju specialistët jeni shumë fëmijë. E dyta, Blum, ai atje është mali i Rokut? Po, ai është. Nuk mendoja se ishte. Vajza, shihni dhe ju atë që shohun? Blum, baba yt, mbreti Oritel, e ka mbrojtur bibliotekën duke ndërtuar poshtë një grabiçari gjigant të quajtur Rok. Është një kafshë mitologjike. Deri tani, asnjë nuk ishte i sigurt për ekzistencën e tij. Duket sikur mali tihet foleja e tij. Dhe ne do të futemi pikërisht brenda tij. Më mirë të ndahemi. Ju shkoni të kërkoni librin. Ndërsa ne do merremi me Rokun. Na lini ne në dorë. Ka një arsye se pse ne na thrasin specialista. Hapni sy djema. Na duhet pak fat. Mos keni merak. Dima me cilën po ngjiten është shumë e fortë. Lëviz Sky, nuk do rrim këtu gjithë ditën. Ej, mos bërtit aq fort. Duhet të jemi më të kujdesshëm. Nuk do na dëgjoj, mos keni merak. A nuk ju duket se Riven është pak më acaruese zakonisht këto kohë të fundit? Po them që nuk mund të na shikoj. Ta haj dreqin, ne jemi shumë të vegjël për të. Oh jo, Riva! Helia! Qetësohuni. A isha ka të drejt, rëndësi ka që a i të... Fluturoj. Dhe fundit ka një arsye pse ne na thrasin specialista, apo jo? Specialista për të futur në telashe. Jo, Brandon, zbrit por zemër të lutem. Duhet të transformojmi dhe të ndjekim atë gjën. Roku është shumë i shpejt për ne, dhe nëse duam të shpëtojmë djem, tani kemi vetëm një mundësi. Ke ndonjë plan, Blum? Ania, kthehemi tek ajo, shpejt! Dim! Dim! Kujdes, Timi! Kape dorën time! Nuk e arri dorë! Do dhe pak! Bima po këputet! Dim! Timi! Shpëtoj! Çfarë është ajo? Bima ju bindë urdhrave të mia. Timi, shpëtoj! Tani duhet vetëm të kuptojmë se pse shërben gjithë këto buton. Butona shigjeta, Chelsea. Ah, gjëra për meshkuj. Më jepni krah dhe magji dhe ju atregoj unë. Nuk besoj se do të arrini me krahët tona. Tani duhet të qetësojmë Rokun. Ej, nuk do të jetë thjesht, ai është shumë i nxehur. Jo, jo nuk është i nxehur, por vetëm pak i trembur. Ai gjeli ditë gjigant ka vetëm nevojë për pak gjumë. Muza, si mendon, mund ta qetësosh pak me fuqitë tuaja? Po e provoj. Oh, është kotë shumë larg, duhet të afrohemi dhe pak. E po atëherë mbahuni. Vrulli i dragonit! Edhe pak. Ej, erdhën shpëtimtarët tona. Hë? Jemi afër. Dhe pak e arritëm. Mundohuni dhe pak. Po, po e provoj përsëri. Tani duhet vetëm. Tekna! Tekna! Jo, jo, jo! Mos! Flora! Blum! Oh, jo! Tekna! Mali! E pash! Bëj diçka, rrotulloje! Shpejt! Po! Po! Ja dolën në banë! A e dëgjove Riven, më në fund shpëtuan. Bolu shqetësove tani. Kush u shqetësua? Unë jam shumë i qetë! E provojmë përsëri dhe kujdes krahun këtë herë. I humbëm! U zhdukun pas rreve. Stella, mund të bësh diçka? Le të gjejmë pak diell dhe të nxjemi pak. Rrethyes! Je gati të kërcesh, Tekna? Jepi muza, është rrava jote! Nuk do t'ju zgënjej. Fuqia e harmonisë!
shumë të zonja. Zonjat e mia nuk mund të jenë gabuar. Por prap Domino është vetëm një shkretëtir tani. Prit, ndaloni pak, ndal. Po ndjej një energji të madhe. Biblioteka sekrete e sovranëve të Dominos. Kjo qenga e pabesueshme. Dhe qenga në kushte shumë të mira. Pas gjithë fluturimit që patëm me Rokun, mendova se do gjenim vetëm rënoja këtu. Biblioteka është e mbrojtur nga një magji shumë e fuqishme. Wow, do më duhet një e tillë për të mbajtur në rregull dhomën time. Yeah, as ajo nuk do të të bënte punë. Kjo do të thotë se të gjithë librat duhet të jenë në vendin e tyre. Tani duhet vetëm të gjejmë librin e fatit. Ndaloni! Ku mendoni të shkoni me ato flokë ju? Jepi Blum. Lexoje. Po, po. Tani e di se ku jeni. E ndjej se po i afrohem fuqisë zjarrit të dragojt. Dhe bashkë me të janë disa zana mbrojtëse. Duhet të jenë shumë të forta që arritën të shqetësonin zonjat e mia. Por kjo nuk ka shumë rëndësi tani. Sepse objektivi im është vetëm një. Pandov, mos më thuaj. Jo, mos po të thon që prindit e tu. Nuk e di. Nuk po e lexoj dot. Nuk keni nevojë. Kujdes! Bëni kujdes. Mos u tremblum, jam Lord Bartleby. Isha sekretari i babait tuaj dhe ruajtësi i këtij libri. Un kam shumë vite që po ju pres, princesh. Më prisje mua? Po, sigurisht, princesh, dhe jam shumë i lumtur që jeni mi. Kur tre shtrigat sulmuan Dominon, baba juaj rrezikoi jetën për të ruajtur këtë libër që juve mund ta merrni sot. Ke njohur prindrit e mi? Më fol për ta. Si ishin? Tani do ta shihni. Ah. E gjeta. Ky është kapitulli mbi Oritel dhe Marionën, të cilët ishin mbretrit e fundit të Dominos. Që nga fotoja e dasmës së tyre, e pat fustanin e mbretëreshës? Thjesht i mrekullueshëm. Në sytë tyre ka një forcë të pafundme. Riven. Riven. Vazhdojmë. Shife çfarë çifti? Ishit me të vërtetë të ëmbla. Pa jepi Barti, na tregon ndonjë foto tjetër të blumit ton kur ishte e vogël. Si that? Mos na lërë kështu, do ketë në një tjetër të ky libri i madh. Më vjen keq, zonjushka, vetëm këto që shihni. Pastaj më falni, por duhet nxitoj se kohën e kam të kufizuar. Sa i mërzitshëm që je. Dhe tani kthejm faqen. Sa bukur. Kjo është shoqëria e dritës para betejës me shtrigat para ardhse. Qenka dhe dritoresh Faragonda, shini sa e re ka qenë më parë. Edhe një faqe tjetër, Bartleby, duhet të di sa ç'ndodhi. Kjo është e çuditshme. Nuk ka përgjigje. Oritel dhe Merion u zhdukën në dimensionin Obsidian dhe as libri i fatit nuk mund të thotë dot se ç'ndodhi pas kësaj me ata. Më vjen keq. Kjo do të thotë që ata kanë vdekur? Jo, princesha ime. Vetëm që ata kanë humbur. Për fat keq, unë nuk di ç'u them më tepër. Nuk është e mundur. Libri i fatit s'më ndihmon dot. Një sekond. Lord Bartleby, ky libër tregon se çka ndodhur me secilin pjesëtar të familjes mbretërore të Dominos. Oh, apo jo? Po, sigurisht. Do ketë dhe një kapitull për Blumin. Sigurisht. Pse nuk e mendua më parë këtë gjë? Nëse fati i Blumit është të kërkojë prindrit e saj atëherë. Atëherë libri do t'i përgjigjet të gjitha pyetjeve tona. Riven. Po kjo çfarë është? Riven. Kush është? Tani, princesha ime, në qoftë se ju dëshironi, shohim se çton faqet që lidhen me të ardhmen tuaj, por zbulimi mund të jetë shumë i rrezikshëm. Jam gati, Bartleby, po të dëgjoj.
interesante. Të gjitha fatet këtu janë për një profeci të njëjtë, për të cilën pleqtë e Dominos kanë folur për shumë e shumë kohë. Në kryqëzimin e rrugëve të pafundme, demonët e errësirës do udhëheqin për në greminën e popullit të burgosur në shkëmb. Një mbret pakuror do të shpëtojë mbretin e një mbretërie të humbur dhe një shoqëri me gjashtë që mbrohet nga drita, e cila do të shkëlqejë me forcë verbuese në errësirë. Dhe ajo që ishte humbur dikur mund të rikthehet. Unë nuk po e kuptoj dot se çfarë lidhje mund të ketë gjithë kjo me prindrit e mi. Ej, libri u ofendua. Po ç'po të ndodh ty Barti? Po të ikën e gjithë ngjyra. Koha që kisha në dispozicion po mbaron. Një ditë kur të shtohen të gjitha faktet e tjera në historinë e mbretërisë së Dominus, do kthehem këtu sërish për t'ua treguar. Dhe shpresoj kështu që të kem nderin t'ju shoh përsëri, princesha ime Blum. Bartleby, çfarë ka në faqen e fundit të ardhmes time? Asgjë, princesha ime. Po ç'do të thotë asgjë? Kjo do të thotë se fati juaj nuk është shkruar akom. Vetëm ju mund të vendosni fundin e gjithë kësa historie. Këtë mos e harroni kur. Lam të mirë. Prit, të lutem! Riven! Lëreni të marrë frymë, djema. Lëm pak hapsirë. Oh, Riven! Riven! Shpejt, Riven, e qënë në Alfea. Më dëgjon? Që të thohë, muza, Riven është i fort dhe du të amarë vetën shumë shpejt. Oh, Riven, u zhërove. E bëra unë, kjo është merita ime. Ishte erdhe mes nesh, në mungove. Riven. Ej, miku im, a mund të më thuar sa gishta janë këtu? Dë, për unë nuk jam as pak miku yt. Dë, për unë nuk jam as pak miku yt. Tani... Tani që janë të dobët dhe të çoroditur, ky është momenti më i mirë për t'i sulmuar. Shko, Mandragora, shko dhe mos u kthe duar bosh. Dimensioni Obsidias, më the? Ju e njihni? E dini çfarë është? Për fat keq po e dashur. Ka një kalim antik dhe të thellë në një vend të largët dhe sekret. Kalimi mes një dimensioni me shumë frikë dhe dhimbje. Ai imazh i frikshëm që të doli tek libri, ai është Obsidia. Mbretëria e Tmerrit ku janë futur përbinçat dhe krijesat më të frikshme dhe djallëzore? Kjo është historia që u tregohet gjithmonë fëmijëve të Magic kur bën të kanjos. Ka angjëlla e zezë Obsidias e mban të keqen larg. Atje janë gjeneruar dhe tre shtrikat. Dhe prindrit e mi mund të... Shpresojmë që jo. Çdo gjë që hyn në Obsidia është e humbur për gjithmonë. Korruptohet nga e keqja më e madhe. Me fuqin absolute të tre zonjave, askush nuk më ndalon dot. Do ta shuaj edhe shkëndijën e fundit të Dominos. Shikoni! Qëfar po ndodha ty jashtë? Më mirë s'po ju a them. Por na sulmojnë. Atëherë po ndrohem unë. Por viti shkollor sa po filloi dhe Alfea është plot në zana pa përvojë. Nuk mund të presim ndihmën e tyre. Specialista, e jani me mua. Të dhe mbani mend, kur ju të përdorni këto mjete. Mos keni frikë, vajza. Jo përbin që kesh. Ti nuk më trëmb. Val kompresimi. Dhe kjo është vetëm fillimi. Për fuqinë absolute të errësirës, unë të urdhëroj që... Mirta, ndalo aty, vajzë. Nuk është nevoja të përdorësh energji negative të shtrigave. Nuk mundet me kaq pedagogu yt i transformimit. Shumë janë munduar të pushtojnë Alfean, dhe të jesh i sigurt që sot jetë një krim gjigant. Thika të zjarta! Kujdes! Kapi e bugur, Elia. E kapa! Në ndimonit!
koordinimi për kryer, Djema. Duhet i mbajmë këtu këta përbindësha, në mënyrë që zanat e reja të largohen që këtu. Ti japim një mësim të mirë, ti përbindësh gjigant. Shkoni të ndihmoni të tjerat. Do të merrem unë me mysafirin ton. Hagen, di akoma t'ja dalë dhe vetë mban. Më mirë meru me atë shtrigën, është Mandragora. Të kujton gjë? Mandragora këtu? Është e pamundur. Kush është Mandragora? Brapo, nuk është koha për shpjegime tani. Për Magjiks! Pse ju duke qindë përdojnë gjithmonë këta përbinqa të dalë nga moda? Tridhuni para Mandragorës, kujdestare së dimensionit obsidias, koshere torturës! Vrëtëja ime, nuk po mban më! Mos u shqetësoni për prishjen e përës. Nuk do keni më nevoj për to pas pak, kur të shkatëroheni me Alfean! Qëfar? Shkoni në një vënd të sigurt, ose do t'ju ndëshkoj? Nuk mund të nga drejtoni kështu, ne imi zanat e diplomuar atani! Kries, budalashe, e rësire përjeqme! Nuk do t'ja dalësh! Jam shumë e fort për ju! Nga unë rjedh tërbini tre shtrigave para arse! Kush guxoj? Kjo po më duket si dita e mbledhjes së miqve të vjetër. Faragonda! E mallkuar! Do merreni tani me insektet e mia! Ushtri në sulm! Me ata e ke? Do pendoheni për këtë! Wings, me mua! Të gjitha së bashku, pij kontakti! Energjia e tokës! Bashkim Tekno-Magjik! Morfis i Magjepsur! Forca e djelit! Fuqia e zërit! Zjarri i dragojit! Burgose! Ja fuqia! Drejtoresh, e kapëm! Mbajeni, Blum, nuk e di se si ke dalti nga skëtera, por për forcën e të mirës dhe të dritës, të urdhëroj të kthesh në umnerën tënde! Blum, ky qen ka emri saj. Atë po kërkoja. Ja, dolëm ban! Po, por, shkolla, qen ka shkatruar. Oh, drejtoresh Faragonda! Mirë është? Çfarë ndodhi? Këto janë të gjitha ilaçet kuruese që mund të shpëtoja, si është Faragonda. Më mirë është, ju humbi ndjenjat sepse përdori shumë energji së bashku. Për fat të keq, shumë student janë plagos. Kjo është një ditë shumë e trishtueshme për Alfean. E pesa zonja jam, Kiko. Për të kërkuar me çdo kusht prindrit e mi, sjova një të keqe të vjetër, të cilën e mendonim të padëmshme. Tre shtrigat para ardhse. E keqja absolute. Do më lëndë një herë të qe, si thua. Ti thua se libri mund t'a di? Po qëfar? Të gjithë me në fund. U asë që në kemi pare në humal. Jo, se ke mirë kështu, Blum. Pikërisht kur vështirëson gjëra, të ti është më optimiste. Kjo është regulli i parë. Më duket se këta zëra. Pixi, jeni me të vërtet ju? E kusht tjetër? E jelo ketët për qafoj pak. Në rëndër se që farë ndodhi dhe erdhëm këtu për t'ju ndimuar. Ej, pashim një kush ka ardhur. Luleve që nga shumë mirë, kem dhe një lule për mua. Mimoza, manjole, lule djeli, manushaqe, tulipana, po më mirë lule të egra. Ato roza po kuqe verdë. Më bo
bëhet shumë qefi që po të shikoj dhe po të dëgjoj çata. Sa na mbrojt se muzikës. Jam shumë krenare për ty. Me aparat digital dali më bukur. Erdhët deri këtu për të na ngritur humorin, ë? Kemi ardhur për të rindërtuar Alfean. Kemi sjellë plot gjëra të mira për të ngrënë. Dhe ilaçe për të shëruar çdo plagë. Këtë jetë vazhdon me doke dhe shumë momente të tjera të bukura që vlen të jetohen. Oh, çata. Sa bukur do t'ishte të reagonim kështu. Sa herë që kemi një problem. Por, dritoresh Fragonda, pse u ngritet nga shtrati ju? Doja të flisja me ty. Me mua? Po, s'dua që të mendosh se unë nuk i kam besuar ëndrat e tua kot e fundit e dashura ime. Do zbulosh se gjëja më e rëndësishme janë ata që besojnë tek ti. Nuk je pesh për njerëzit që të duan me të vërtet. Besoju atyre. Faleminderit, do ta bëj. E di se të besoj. Bra, fuqia e Dominos nuk ishte brenda një objekti. Që nga një njeri, një zonë. Po, zana e quajtur Bloom. Bloom? Bloom, vajza e mbretit Oriter. Dafni e shpëtoi atë para se ne ta vrisnim. Ishte pa mundur që ta rëmbeja në Alfea për ta sjell këtu. Ka aleat shumë të fortë që e mbrojnë. Ka shoqet e saj, Faragonden dhe Hagen. Faragonden dhe Hagen nga shoqëria e dritës? U di e këshin oferë për gjithmonë për fakti që na përkasin këtu! Tani vetëm duhet të presim që Zana të bie në kurthin tonë dhe të vinë Obsidia. Për këtë gjë ka për të nëndihmuar Riven. Helmi insekti tim funksionoi në mënyrë të përkryer tek ai. Tani është si një kukull në duart e mia. Stajem si arri në tragojtë në djek! Profecia motra ju kujtohet? E pra jo profeci nuk duhet të realizohet. Do merremi personalisht me të. S'na mbeti që tjetër veç të shkojmë në botën e egër të Obsidias, në qoftë se duam të gjejmë prindrit e Bloomit. Ai është një vend i ndaluar, apo jo? Vetëm nëse ti je komplet elik, por në qoftë se e bëjmë, ne na duhet të përballemi me pasojat. Obsidian do të na thithte fuqitë tona dhe mundësia që të mund të gjenim gjë aty do të ishte komplet zero. Por Bloom është shoqja jon. Normale do të bënim çdo gjë për ta ndihmuar, por mjaft tani. Ne duhet të shqetësohemi vetëm për të gjetur rrethin e Obsidias. Ti tregojmë asaj se e mbajmë ende mend ç'do të thotë të jesh New Wings, dhe të mos e harrojmë kur këto. Stella, mos i bër gjë daltonike? Po të kishte mbaruar manikyri, mund të na e kërkojë neve. Kush e krijon vetë modën, nuk kërkon asnjëherë hua. Po ku merrni vesh ju? Mirë pra mirë, qetësohu. Silluni mirë, i kërkova whiskys t'ju çonte në gardenia tek Mike dhe Vanessa. Ç'kemi? Ku mendon se po shkon ti? Vajza, mua më duhet të nisem për në Obsidian. Tani e di se duhet të shkoj atje. Por do ta bëj vetëm. Po, po. Prita gjej. Nuk do që të vritet askush për fajin tënd, apo jo? Tre shtrigjet para ardh se janë akoma gjallë. Dhe ato janë në Obsidian. Po e dim. Dhe në qoftë se po bëjnë magjitë e tyre të liga, atëherë si zana mbrojtëse do të ishte shumë e papërgjeshme nga ana jonë në qoftë se nuk shkojmë. Këtë histori e nisëm së bashku dhe do e mbarojmë së bashku. Kuj do t'ja hidhje ti, nuk do që të shkosh vetëm. Eja tani, specialistët po na presin për të na shoqëruar. Skimi, ku mendoni se po shkoni ju? Mund edhe ti ndaloj ato vajza. Por do ishte kot. Faragonda, duhet t'i jesh krenare për to. Jam, Hagen, jam. Por jam edhe shumë e shqetësuar për to. Deri ku do i qoj kur raju e atyre? Janë të reja si ne atëhere. Ti i ke mësuar vlerën e të mirës universale. Fitoria, tani takon atyre. Objektivi unë një parë është të gjejmë dhe të shkojmë të Kangela e Zez, dera Obsidianit. Kangela e Zez ishte e mbyllur dikur. Në këtë ras do t'jemi nevojë për logetën dhe pemën e portaleve në fshatin e Pixit. Se kuptoj përse, por ndjehem e vëshkuar. Atje mbahen çelësat e çdo kalimi dhe deret e dimensionit magjik. Ndalesa jonë e parë është pema e portaleve.
Blum, ndoshta duhet të flasim pak para se ti të shkosh. Nuk të kam treguar ende që... Prit, ka ndodhur ndonjë gjë mes teje dhe vajzës me uniform që pash ditën e festës? Çfarë? Jo, jo, sigurisht që jo, po si të shkojnë në mend kjo? Mirë pra, për momentin më mjafton kjo. Por, vetëm një sekond doja që... Femrat... Mbrojtëse, nuk e kam akoma fuqin për të minimizuar. Mos u shqetëso, Blum, do të shkojmë ne, ti qëndro këtu. Po ju nuk mundeni, unë duhet ju ndihmoj, unë duhet. Duhet? Besoju atyre, Blum. Jemi dhe neva! Unë duhet të rrim me këto pikësit e vogla. Jeni gati, vajza? Wow, sa ndryshe duke në gjërat kështu. Ka që vogël, vetëm i linkona dhe bubushila do më vënë re. Miru pafshim, Blum, shihemi shpejt. Dhe marrim shumë shpejt. Sa brava! Më ndihni! Po nga e di ti që është pikërisht ky kalimi i duhur? Ha! Ti ke fuqitë dua me ato gjërat elektronike. Dhe unë kam të mijat. Shikoni, nuk mendoja se në gjithë dimensionin magjik kishte kaq shumë brava. Çdo çelës hap derën e vet. Wow! Kemi parë plot gjërat mrekullueshme, por kjo që e ka jashtëzakonshme. Hey, Loket, shikon ndonjë gjë? Më trembe. Po praktikohem me shakat magjike. Shiko, shiko çfarë bëj unë. I sa bukurçosh. Ke të drejt. Duket se ky numri duhet rregulluar pak, ë? Oh, çfarë rrëmuje? Oh, jo, nga shpërthimi u ngatruan të gjitha çelcat. Me qendro, Loket, çelci nuk do jetë shumë larg. Mund të dal, mund të dal, mund të dal. Oh. Jo? Përqendro. Mund ja dalësh. Mos u dorzo. Provoje për sëri, vogluse. Qetësoni, vajza, është ajo atje. Ura! Loket, unë jam kaq krenare për ty. Do doja shumë të isha aty. Jam më e mira. Mirë se erdhët në Obsidian, ku mund të qosh me pushime ata që të keqesh. Këtu, vajza, më kujtoni t'ju falenderoj nga zemra për këto parajsa ku më çoni. S'është për të qeshur. Forcat e Obsidias janë kaq të forta sa po më dobësojnë fuqitë që tani. Bë mirë që i lam pikësit në fshat. Me shumë mundësi ato s'do arrinin të mbijetonin këtu. Ky vend është me të vërtetë i neveritshëm. Edhe këtyre të këqivës do t'ju bënte keq pak shije. Të kishte pak stil të paktën tek arredimi. Ah! Ej, Blum, më duket se arritëm. Po pra, ajo duhet jetë dera. Dhe ja ku qen ka brava për çelsin ton. Mirë, tani nuk thehemi dot mbrapa.
nëse dikush nga ju ka ndonjë ide më të mirë, të flas tani ose të hesht për gjithmonë. Kujdes, ej, shikoni, u hap një kalim. Na mbetet vetëm të kalojmë në të. Mendoj se pikërisht këtu ndodhet ajo që po kërkojmë. Vajza, kush do futet e para nga ne? Sa e shpifur! Mos u shqetësoni, është ngrohtë, mund të godulis shumë. Tani! Prapa jo, sa e mërzitshme! Është një kurth, ju vajza shkoni, merremi ne me këta. Sulmojini! Riven, Chelsin! Riven, mos, ku vete? Më fal, miku im. Duhet të na e shpjegosh të Riven. Godit je bukur, Sky, por shumë vonë. Mos! Sky! No! Sky, kujdes! Jo! Muza! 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 Mos! Jo! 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 Tera, po mbyllen! Shumë mirë, Riven. Mishtet u janë të padëmshëm. Tani edhe vajza Twinks ju futë një rrugë pak thim mbrapa. Riven, përse bëre, zemra ime? Jo! Jo, Muza! Riven! Vajza duhet më ndihmoni! Vajza! Juhu! Ka njëri këtu? Këtu që nga më kejse një qëndër tregtare të hënën. Blum, Tekna! Aisha, Stella, më dëgjoni? Ta mendosh mirë, kjo është e pamundur. Kjo pajisje nuk jep asnjë sinjal, sikur të isha në boshllok. Ndim! Profecia ishte e saktë. Në kryqëzimin e rrugëve të pafundme, demon prej gurit të çojnë për në gremin. Kto bim nga vin. Nuk vendos dot kontakt me to. Janë të vdekura. Shumë të vëna dhe shumë rëmuj. Nuk kanë asnjë kuptim logjik, po më pëlqen koka. Duarte mia, në rregull. Qetësohu. Po zhdukem, po tretem, por unë nuk mund të zhdukem. Jam shumë e bukur. Kjo errësir është më e fortë se unë. Oritel. Marion. Janë imazhe nga shoqëria e dritës. Është historia e tyre. Duhet të jetë një kurth i shtrigave paraardhëse. Ajo është vorbulla e energjisë së errët në të cilën ato humbën bashkë me prindrit e mi. Mua më sulmua disa bim pa jetë. Po, dhe unë po zhdukesha. Çfarë ndjesie të mërshme. Rruga për të arritur tek tre shtrigat para ardhse ishte mbushur plot me frika tona më të mëdha dhe të panjohura. Por tani jemi këtu dhe i përballuam të gjitha këto frika. Më duket se ajo është shpata e ndërtuar nga Hagen. Dhe kjo statuja, kjo është e babait tim, Oritel. Por pse është këtu? Ajo nuk është i statuj, budalake. Nuk po e një, është babajit i përgurë. Jo, babi. Kështu e kemi torturuar për gjithë këto vite. Ky ishte fati i të gjithë banorëve të Dominos. Përshëndetje popullin tënd, princeshe fundit e Dominos. Sekreti mbretërisë tënde është që kjo mbretëri nuk ka humbur. Nuk i njohë, Blum. Po t'i tregoj më nga afër. Shoqëria e dritës e vendosi shpirtin tonë të mbretërit të errët. Por nuk është një problem i madh që nuk kemi trupa, se mund të marrësh bosh të tjerë. Jo! Tu brenda forcat tona janë shumë të dobta. Duket sikur më kanë mbaruar bateritë. Forcat tuaja po fiken, Zana.
brenda. Nuk doja dalim dot. Vajza, çfarë po ju ndodh kështu? Po i nënshtrohen errësirës të këtij vendi. Vetëm ti më dukesh e paprekshme. Do të jetë ajo fuqia që ke ti brenda dhe i jep fort shpatës. Mirë se erdhe, Riven. Në vendin pa shpresë dhe pa dashuri për ata që nuk kanë frikë të bëhen të këqij. Po vras miqtë e vjetër dhe po të prezantoj të rinjt. Kemi shumë kohë në këtë burg. Tani erdhi koha të lirohemi. Shiko baban të ndorit e i burgosur këtu brenda si e keqa që luftoj deri në momentin e fundit. Dhe shpata e ti është ka që mbushur me fuqinë e Dominos, sa as ne nuk e shkatrojmë dot, as nuk e prekim dot. As trupi babaj tëmë s'na bëri pun, sepse forca e ti e mirë është akoma gjamë. Nuk në shërbeu as bundimi që sovëm këtu gjithë luftetarët më të fuqishëm të çdo dimensioni, që vdiqëm vetëm kur e prekë. Brenda ti e rjedh gjakun mbretërori Dominos. Pikërisht ti e fuqia zjarit të dragoj. Vetëm ti mund të marrësh atë shpatë dhe të shkatrosh. Dhe pastaj, të mbaroj gjithë shka. Do të lëmë të shkosh në shkove, ti do të harrosh këtë makë të keq. Jo, në këtë shpatë rjedh energjia ime jetësore. Duke shkatruar atë, do shkatroja vetën time dhe gjithë shka që përfaqëson fuqinë e Dominos. Atëherë, po mundohemi të mbushim mendjen ndryshe. Po pyesni veten, më bëkoj që nuk e kemi takuar Majkun me Vanesën. Si do të jetë? Mike! Vanessa! Qëfarë doni me ta? Jo nga ta, Blum, por nga ty. Shkaderojë shpatën dhe atyri nuk do t'i ndovë asgjë. Pas i vrau ata specialistat e gjorë, Mandragora do t'i vrasë në shumë kënaqësi dhe prindrit e tua adoptiv. Ata një ajosht atje dhe pret vetëm një urdhër tonin. S'kevi është e jo ti, o Blum. Në shpëtosh një baba që nuk e ke një urë as njerë dhe kështë të shosh të mtesin prindrit e tu të dashur që t'adoptuar? Ata të rritën me shumë dëshuri! Pavarësish një zgjedhja jote, sot, ti kush të të vdes? Vërtet me ndoni se mund të ma hidhni ka qletë, ha? Që me ndë i gjë, princesh? Është hera e parë që unë e shikoj Majkun afër një mace e patështitur. Po t'ishte me të vërtet a i, nga alergjia do të shtim të vazhdimisht. Dhe që të jemi sinqertu, nuk mendoj se Mandragora i ka hequr qafe aq lehtë të gjithë specialistat. Sfera e zjarrit të dragojë! Do paguash për këtë që bëre, Mandragora! Forca djema, bëjmë një disinfektim të mirë! Në regull, me zisa po prisja. Muza, si e? Jam një zanë dhe di si ta mbroj veten. Çfarë të ndodhi zemra ime? Isha nën kontrollin e Mandragorës dhe më beso kur të them që nuk ishte lehtë për mua të kuptoja se për çfarë të luftoja. Po tani e kuptove më në fund për çfarë lufton? E kam ditur gjithmonë, për ty. Ej, Jani, nuk do desha që kjo gjëja të na mbyllet prap. Mandragora, ktheu këtu! Brandon, ju merruni me insektet. Un po ndjek Mandragorën. Në rregull, Sky, ne ja dalim dhe vet këtu. Merreni këtë! Por, çfarë po ndodh? Edhe fuqia jote mbaroi, princesh. Merë shpatën Orithelit dhe shkatruar që ka kryuar, më thasa jo shpatë mund të meret vetëm nga një mbret me shpirt fisnik. Atëherë, po e marru për ty, Blum. Sky, praja dollët. Mere, është jo, gjithë jo të jatë. Jo, Sky, mos e bëj, jenë dhe një princ. Jo, të lutëm, Sky. Jo, mos! Sky! Budala! Shpata, Blum! Shkatroje tani që të vrahoje dhe burin që të shëroje! Shoqet e mija! Sky! Njësoj si në ëndrën time! Nuk mund dhe me vetme! Ti nuk do t'je shkurre vetme! Dafni!
Dominos që shkatruat, tani do t'ju shkatroj juve. Je gati, motor? Së bashku. Ja! Mirë se u ktheve, Mandragora. Të ndimoj të mbysësh. Mendove se mund të dilje bërë në botën e rësis, por kështu dhe nëve për gjithmonë të gjitha ta që fulli se i doje. Qkemi, jam i lumtur që të shoh mirë. Skaj, por ti kishe... Duhet të them, si arritit a merë shpatën e mbretit? Vetëm një mbret mund të a merë të shpatën. Dhe unë jam një mbret. I matë më la mbretërin pas diplomimit. Unë jam mbreti ri i Heraklionit. Por pse nuk me them më parë? Në fakt jam munduar shumë herë, por asë njëherë nuk ishte momenti i durë për ty. Profecia ishte e drejtë. Një mbret pakuror do të mund të shpatoj mbretin e një mbretërie të humbur. Dhe ajo që ka humbur mund të rikthehet të jetoj. Dhe, në qoftë se një vorbul energjie e errët ka burgosur banorët e Dominos, atëherë një energji e bardhë mund t'i rikthejë atyre lirinë. Merion, tortura mbaroj. Ishte të mërshme të kisha ka qafën dhe asë nuk mund të të prekja. Kam qënë gjithmonë me ty, zemra ime. Nuk do të braktisja kur. Mami, babi. Dafni, po ty të shtë ka ndodhur? Ka ndodhur shumë gjëra, por më rëndësishmja tani është që ju të jeni të lirë. Dhe kjo është e gjithë merita e Blumit. A ju është Blum? Vajza ime. Një fest për rilindjen e Dominos është mrekullueshme. Je sigurt se je shëruar? M'ofto për të kërcyer dhe do ta shohësh vet. E je një princesh shumë e bukur, edhe pse je rritur, ti ke po të njëjtët sy të qeshur që ke pasur, që kur ke qene vogël. Ta dish sa shumë e kam pritur këtë qast, ndërroja si kur nuk do të shihja më. Kush e di sa herë kemi bërë të njëjtën ndër. A mund të flasë dhe unë me vajzën time, apo mbretëresha ime do të gjithën për vete? Babi... Ti je rritur pa nebje ime, por dua që të dish, se në qoftë se nuk kemi që në pjesën e parte jetës tënde. Do të jemi pa tjetër në atë që do vi. I detyrohemi shumë atyre që të rritën edhe më mirë se që mund të kishim bërë ne. Kështu që iftuam që mund t'i falenderonin personalisht. Zbesoj se e ke problem. Mike, Vanessa! Një princeshe vërtet tani. Me gjithë se për ne të gjithmonë ke qënë e tilë. Edhe pa gjithë të gjëra. Dhe tani me lejen tuaj, këtu në Domino kemi një regull që në asnjë mënyrë nuk mund të thyet. Si pas të cilës, çdo fest kërcimi hapet nga mbreti dhe vajza e tij. Blum, ndoshta aty është dikush tjetër që do të nderin të kërcente me ty. Më thuaj. Oh. Doja të thoja që u tregove shumë i guximshëm për atë që bëre për mua. Guximtar do të isha po të kisha thyer ligjet e Heraklionit, duke të treguar ty që po bëhesh ambret. Dhe në këtë udhtim duhet të kisha përballuar vetmin dhe disiplinën e rrept. Dhe arratisja nga ky udhtim për të kërcyer në dritën e hënës
Çfarë discipline është kjo, madhëria juaj? Mbreti i Heraklionit. Tani më duhet të thërras madhëri, madje duhet dhe të përkulem kur të përshëndes. Jo, duhet të përkulem unë para teje. Dhe të falenderoj për besimin tënd dhe për sytë tu dhe për dashurinë tënde. Ej, Blum, nuk fillon kërcimi pa ty. Jepi pra ti tregoj të gjithë fustanin tim të mrekullueshëm. Stella, nuk mund të ta privoj kurrë këtë kënaqësi. Dhe kështu Zana, që kërkonte origjinën, gjeti besimin në veten e saj dhe njerëzit që donte. I besoi zemrës dhe fitoi betejën më të madhe të saj. Shpëtoi mbretërinë dhe bashkoi familjen e saj. Kështu u bë një Zan mbrojtëse. Tani në faqet e librit të fatit ka një shoqëri të re drite, vajzat Wings. Shkullim ato krahët prej Zanës. I'm getting